Banorët e qytetit të Memalia e përballen me mungesën e mjekëve specialistë. Mjekja e familjes në qendrën shëndetësore Esmeralda Shehu pohon se pavarësisht problemeve të shumta në këtë qytet, personeli i kësaj qendre mundohet t'i japë pacientëve ndihmën e parë, por situata vështirësohet nëse pacienti është në gjendje të rëndë, pasi ai duhet të transportohet në Tepelen, që t'i jepet shërbimi i duhur nga një specialist. Për sa i përket problematikave si transferimi të sëmurëve, detyrohemi që të thrasim ambulancën që vjen nga Tepelena. Brenda mundësive më të shpejta të kohës, më të mundshme, mundohemi që t'ju shërbejmë sa më shpejt. Prej disa ditësh mbeten pa energji elektrike disa fshatra të komunës së Paprit dhe Cërrikut. Sipas drejtuesve të ÇES Shpërndarje, ndonse po punohet intensivisht, ende nuk po gjendet defekti i cili ka shkaktuar këtë situatë. Banorët shtojnë se energjia elektrike është e domosdoshme, pasi mungesa e saj i kalojnë pa ujë dhe pompat nuk punojnë. Ndërkohë që në Librazh pas më shumë se 22 vitesh mungesë, kanë nisur kultivimi masiv i duhanit, duke shfrytzuar tokat e lëna djerë. Ishë emigrantët në vende të ndryshme të Europës janë kthyer për të investuar në fshatat e Librazhit. Vendi, toka, njerëzit janë bashkëpunimi më i mirë për krijimin e një industrie të duhanit në Shqipëri. Këto kushte deri më sot na kanë dhënë një ide për të ardhmen.